nëse kjo ky projekt nuk kalon, a mund të ndikoj kjo në ndonjë farë mënyre? Unë nuk mund të jetë ndenë për këtë, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë më, si më thonë, vizionare se sa koncepti i zonjës Rizvanovli, dhe në këtë relacion nuk besoj që Shtetet e Bashkuara të gjenë rrugë dhe alternativë tjera dhe ky projekt do të rikthehet bashkë me disa projekte tjera që janë në pritje të investitorët strategjik amerikan, edhe investitime tjera janë në pritje të cilët ende nuk kanë marrë përgjigje. Prandaj, unë konsideroj që do të duhej që politika jone e përgjithshme, edhe opozita, edhe pozita të kthillë para investitorëve amerikan dhe të rikthehen vetë vetës, sepse nuk kemi rrugë dhe alternativë tjetër. Ky sektor është jashtëzakonisht i ndjesh dhe nuk mund të ketë zhvillim ekonomik pa zhvillimin e sektorit energetik dhe pa krijimin e kapaciteteve të nevojshme që investitorët e jashtëm të kenë stabilitetin këtu ku vijnë. Qartë, por zotri Shala, të kalojmë tani tek një temë tjetër sa i përket marrëveshjes së targave me Serbinë. Cilat janë vërejtjet tuaja si Parti Demokratike e Kosovës? Kjo marrëveshje është një marrëveshje kthim prapa, një marrëveshje e cila problemet e brendshme i kthen në arenë të politikës ndërkombëtare të panevojshme, e cila për pjesën e vetë kushtetuese dhe ligjore e ban pjesë të negocimit Vučićin dhe Serbi. Pra, paramendojeni sikur të ndodhte kjo marrëveshje para pak vitesh, si do të ishte reagimi kryeministit Kurti. Kryeministri Kurti për marrëveshje edhe shumë më favorshme për Kosovën ka protestu, eskalon gjatë pa dëmtu e demulu edhe pronën publike në kundërshtim të këtyre negociatë në fasad edhe ato tema që nuk janë pjesë e negocimit a i ka këthy të negociushme. Unë për marrë një shembull konkret. Ju e dini shumë mirë që kemi pasur vote për destabilizim në këtë rajon edhe më herët. Po e kemi zhjith që është në murit me negocim të brendshëm. Gjithmonë me partneret, po e kemi zhjith me institucionet të Republikës Kosovës në zyrën e kryeministit, në zyrën e ministrav. Dhe sot që është në targav e bënd të bënd dërkomtar, ku duhet të involvohen edhe partneret tonë strategjik si që në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Për më keq, e legalizan tabelat e automjeteve të cilat të tashmë jashtë shto koncepti politik dhe social, dhe rikëthen në skem tabelat e vjetra dhe shka do të ndohë nëse nesër e kemi një kërkes tjetër që jo vetëm këmë e Mitrovicës, por të kemi edhe një tjetër tabel që mund të rjedhë nga enklava tjera. Në realitet, kjo është një dëmi madhë edhe në fushën e diplomacisë, është një dëmi madhë edhe në fushën e sigurisë, është një dëmi madhë edhe në pjesë.